Arresimi ish Ministri të Mjedisit Lefter Koka rezulton të jetë vetë Maja e Aizbergut pasi emrat që fshihen në thelsin e dosjes së spak, tregojnë implikimin e tyre në qështje në inceneratorit e Elbasanit. Si pas dosjes e timore që Ora News disponon në radhën për arrestim prit e takin 7 antarit e Komisionit të Vlerësimit të Ofertave të cilët kanë abuzuar me dhe Në lupën e prokurorve është dhe ishë Ministri Financave Ahmetaj dhe dirit e kantarit e tjerë të kshilit të ministrave. Në dosjen hetimore, thuet si implikimi zyrtarve ka njësur më 4 shtator 2014, kur është përpiluar shkresa e par zyrtare nga bashkja Elbasanit që drejtohe nga qazim Sejdini. Këj fundit i drejtohet Ministrisë Mjedisit që drejtohe nga Lefter Koka, Katër ditë më pas, më 8 shtator 2014, Ministria e Mjedisit në përmjet sekretari të përgjithshëm dërgon këthim përgjigje në Elbasan, së është dakord për ndërtimin e një impjanti me qëllim prodhimin e energjisë nga mbetjet urbane. Në datën 14 korik 2017, registrojt si shëqëri trektare kompania Alptek Energy me pronare Stella Gugalia tashme shpalur në kërkim. Objekti saj është pikërish në ndërtimi impjanteve të trajtimit të mbetjeve me diegje. Më 11 gusht 2014, kompania Alptek Energy është drejtuar Ministrisë Mjedisit me një kërkes për shprejhje e interesit për koncension në mënyrë vullnetare. Kompanje e specifikon qartë se kërkon të ndërtoj një incenerator në qytetin e Elbasanit me një vlerë prej 22 milion euro. 7 ditë më pas, bashkja Elbasanit që drejtohi nga i qazim sejdini shpal emergjensën midisore në fushën në menagjimit të integruar të mbetjeve të qytetit. Me urgjens në 14. etor 2014, Ministria e Mjedisit ka urdhuruar ngritjen e Komisionit për dënjen e konsensionit për ndërtimin e inceneratorit të Elbasanit, Kryetar komisioni ishte pëllumba Beshi, drejtoj për gjithë në Ministri, Zamir Stefani nga Ministria e Ekonomis, Etleva Kondi nga Ministria e Energjitikës, Joninda Zeqo nga Ministria e Mjedisit, Lediana Karaliu nga Ministria e Mjedisit, Bardhul Qabiri dhe Serafin Papa nga Bashkia Elbasan. Për ironisë, pak tashmë ka arrestuar për shpërdorim dhe tyre ishë Ministrin Lefter Koka, ndërsa për antarit e komisioneve nuk është marrë as një masë ndaluese. Në rastin konkret, gjukata dhe prokuroria vlerësojnë se jetimi është në vazhdim dhe nuk rezultojnë që të mbledhur të gjitha provat.